Ali, jam tu kujtu. Krejt qëto të zeza më duket, mu jau tu i bo. E vëlloj edhe i bën. I bën asa në i bën se nuk i hjekum qafe që atëherë kur është do me hjek, i ka me të e tash i bën, po. E ma, vëlloj mirë e ki. E ku e pe, ku isha? Në udhë më dul, përpara. Ai fol, unë e fol. Kujto e kësi bitutna, vëlla s'ja kom lon as një. Fol, ai fol, unë. Ai... Që theke? E, shka theke? Boni tha selam Alis. Ruqe e nalë qikën Ademit edhe Salit për shkollë. Këshyre ti herë. Kush e ka nalë ato? Qështu më tha? E bash masi ka thonë ai, e që po të kallzoj qëto. Se ato shkollën me sy s'kanë me po. Bile qika Ademit, hiq. Njëre Ademit. Vallaj, brale, qyre të kom mik për qifin, nga? Mm. Me m'ngu mu. Lej be le të shkujnë. Ma mirë me shku, edhe ju dalin dorësh. Ashtu kështu s'janë rëdë ato. Ja, ja. Hajde se e di unë ça bëj, e di unë ça bëj. Me me të vetë edhe diçka. Po? A ti se, a ke nxjerrë ti prej burgi, a? E, mër Hasan, mër Hasan. Që më ke bo edhe ti si një grue jemja. Ha? Kur pa dalë prej shpije, tu i di të nësane tu i di. Po kush tha bre? po, edhe mu më gjojnë do taksate. Demirin e Zateta, e kishin çu prej burgi. Po, a? Po, ai më kallzoi. Edhe. Edhe, koqa shumë i kish mejt hatri. Se? Pse s'e ke nxjerrë ti prej burgi? Ka të pare i që tina se ai një farë qëqane, një farë kukavica, për po i Valla dhe me ta, s'ja kom lon asi fjalë hiq, plasë ka. Po, e pse? E, pse? Kështu i thash, shka të folsh për Alijën, ke fol edhe për mu. Veç kur i ka zbut fjalë. Trak! Mm. Jo, more po. Atë kom me ka ja. Edhe, po. Nashta nuk i ka dalë burgu boll atina. Ne. Hmm. Po Ali. Dhe mirë. Hmm. Po atë ku marrë musafira jo. Po, po. Po qit na ma kaj cigare se i ki t'mira të sherit, hmm. haj. Ha? Po, valla. Se i na bi të i folë krejt, valla. Po, qysh, je marrë cigare, sa të dush, valla. Ha? Ja, po, po, se po ke ma herë. Ah, pasha hmm. zotin, ja. Ha? Ja. Qysh. Nërë të lezi. O, bre, valla. Pije edhe kafën, pije kafën. Një kje, po, bre, ka të ndonet, po, se edhe bukë kishëm e çaje, a? Po, valla, që tash sa të dush, bukë e çaje, të Po, sha, vere. Mhm. Petrit, qëtu i kena tana? A që ku shkujna në Llap, në Lupç del Arbini me shokë na pret, ka sa dush edhe armatim edhe fishek. O Petrit, ma mirë burrë i kena qëtu, sa i kena i kena tona, nuk mujmë me dalë, ne ma i sigurt njëna burrë. Po na keme shku veç me kry aksionin edhe mu kthy, qa pi bon për sëroni? A bre mu ke lodh diçka, hajt se unë i boj. Mm. A i mluve ato mrena? Pse mërë mi mlu? Pse mi mlu? Kush mërë nuk e di bunkerin o Petrit përveç neve? Veç ta dish që të kom thonë. A ju më vonua djem ajo? Jo, jo, hajde po ecëm. Hajde, shkum. Hajde. A mujte? O, Ilir. Muj. Hajde, del, që ka del? Që, që, dula, dula. Muj. Mirë. Qysh je, mirë? Aj, mirë dhe muj, mirë, mirë. A ke nirë, tha joa? Ja, ma çfarë të nirë një. E kishin në rejsh ata këto pos me konë udë. Po, a? Ja ka nisë me të pëlqy jeta malit, po më duket, a? Aj, kështu mirë, po me pas konë në shpi, ma mirë u konë. Po, ai ma mirë u konë, po, jo një, ka vakt edhe pak jo. Valla muj, sot du me shku pak. Po, a? Ani? Prita që po më thu diçka tjetër. Çka prite me thonë joa, që veç e paske vendos. A po ma qet një cigare? Kurrë mos e dha cigaren pa hongër bukë. Që të mytë cigarja. Ai, kom hongër unë bre muj edhe s'jam mënd. Të ke mërzit po më duket, a? Pa ai. Mu mërzit jo, po... E di që baba e nona janë bo marak. Mirë janë. Mirë janë edhe ata atje, edhe këta kënej mirë janë. Janë bo marak, a? Ngom këto. Si të vjen Petriti, kom i kallzu. Ja, ja, muj, mos, mos fol ashtu me Petritin se ngushtohna tani. S'ki çka ngushtohesh. Na Petritin e kemi shok, ti a pe din a jo. Po, po, e di, po... Tjetër udhë pret ty, o Ilir. Udhë e ronë. A je i gatshëm a jo? Për çka muj? Me u martue. Mhm. Që tash, s'e di bre muj, Edhe, mos e zgat shumë. Besoj ajo çika e din me shka mirresh ti, të kupton? Po, po, ajo, ajo e din krejt, po... E mirë shumë, pra. Ilir, unë po të përcjelli deri diku, edhe po kthehna, ti shko vetë më një. Ani muj, ani, po... Ha, qitma, qitma një cigare, se xeher më boni. Moti ku më kryu në këto punë. Po ecmi ka dole, ha? Hajde. Merre, merre, se kom hongër. Le mrena. Merre se ty. O, le mrena, në sa... Jo, vynë djemve ma vonë, më qëllon pak një kafshat. Hajde më hajde. Janë kanë kohë të rana, Betim. Ti po më vet, po nashta une nuk di edhe me të kallzu bash mirë. Po e dim, po, ti dim, po... Nëse mërzitesh, po, ma mirë mos kallzojsh. Jo, bre djali jem, po... Po m'i kujto do hjeka të shtira. Do kohë, liga. S'kena pas si sot. E punojshum tokën, po nuk dhonke bereqet. Se s'mujshum me punu qysh duhet. Po, mujshim me siguru bile për një vjet bukën. E, dikush e sigurojke, po shumica jo. Po i nimojshum njoni tjetrit. Kena pas zemër. Kena pas zemrën e madhe, rrafsh sa bjeshka. Po zemër kena dhe sot, o. Jo, vëlla, kena e s'kena. E shohun. He, kur s'i nimo vllau vllaut, ku me qu mani? Ka tuli farë vllovi, po. Betim. Vllau është vlla. Çfarë do që është, është vlla. Ta ka bo nana. Për mu një njeri që e qet vllaun në peshore, ai nuk është njeri. Ai një unë tue. Oj, nonë, paska marrë malli për fli. O, djali jem, sa herë dush, nona të qet flija. Valla bre gru, Qëndresa po i qet flijat ma mirë se ti. E pua. E po i qet ata rena të hollë, ato, ato petla të holla, ma do veç me i pa. Edhe unë e gëzohna o njeri kur ban qika diçka ma mirë se une. Ua, po bëj hajgare oj gru, sa është azët e nuse si ti, në këto troje s'ka me hi ma. Ju. Në shkollë është Qëndresa se më ka thonë që ka me ma qit një fli. Betim, Po bohet mirë që po shkollohen qikat. Ma rëndësi ka me shkollu i qikë se tre djem. Femna është shtylla e shpisë. Kur shkollohet një femën, ajo din me mësu thmi, din me eduku, din me i dhonë kulturë. E nonë ti pse s'ke shku në shkollë? Pa ku me shku oj nane. Tre sahat larg na kena pas shkollën me shku kom. As udhë s'kena pas. Loq, shi, borë. Edhe s'ju kanë lonë me shku të shpisë? Ju, ju. Betim, nuk është që nuk i kanë lonë me shku. Po, nuk kanë pas kushte. Mas pari siguri s'ka pas. Po de, qysh me shku një qikë vetu nëpër mal? Me allti me vete. O, moj nonë, bukë s'kena pas me hongër e le mo alltia. Pa i s'ke guxu bre djali jem me i qu në shkollë. Pej xhanarve, si pej miletëve të sotit. Pa i kanë qky. S'ke pas dalën prej ty. S'ka pas siguri për kurgjë hiç. Po ty be nuk jam tutun kurrë, po larg, ani dimnit nëpër terr. Ev që don me na lonë sot pa bukë e hajt. Ju, jo, se s'ju kum lo kurrë pa bukë. A ju kum lo najherë? Haj po bje llafi se e di, hajgare po bëj. Haj. Se ju lodha dhe unë ty ju vetë. Jo bre djali jem, se edhe unë kur jam konë kohë tonë qështu, i vetsha prindët e mi. Unë më interesojke, qysh kanë jetu, qysh kanë hjek, qysh i kanë përballu regjimet e tjera. E është mirë njeri me ditë historinë e vet, se në librat këtyne, këta veç rrena qesin për neve. Ne po pse po çuna pi marr dokrone. Allahi. Allahi bre Ali ngo. E ke murë këtë orë, hallat ku. Veç të heki shtonë se. Dojme me punu sot vallahi. Hi s'ke mu nalë, a? Ata bosha. Eh, a ti shka? A, a pi merr ti këta hujta ma mu sakicën? Haj! Ha? Ta ma të lehtë. Qe, qe. Jo, bre se po ta për ata, për ngë. Si e mësu ti me punu me sakicë, qyre? E mret vëlloi prej është bon shtallo. Haj! Hajde ka done. Ha? Ja, kitë vene ki bon. Pa munësh. Haj. Opa. Ku bja nisë ma qysha? A di shka kesh të këshyrë? Po. Shalla s'vjen Sali. Wallahi me të porën, sakici bi. Tap, tap. Je, bre, je, mos e tët, mos e tët, se nuk vjen. Jo, bre, se kom për veti, po për ta. Edhe këshyrë shka. Di qysh, kur e ka njeri sakicën në durë, të vla gjaki, bre, edhe s'dihet çka bëhet. Ha? Ne, jo, shty, Jo, jo, unë e thash atë. Hajde, pra. Hajde. Ku po shkojmë? Hajde, që është pishtu e nisët, po. A, ja, jo, bre, jo, ngë mu. Hajde. Libri shtu ku e bona venin, që tu, po kje, krejt e ju, t'ja ka mu bo ali. Po thua? Hajde, jep. Opa! Ka dole, ka dole ruj po mbje durve. A, vëllai në kom has. Ani ngë, merre ti këto. Haj. Haj. Sjell. Vish ka dole. Ha. Po qysh ka dole edhe ma shpejt se ka më shku me marrë lutën, apo din ajo? Lutën? Po. Nan, nan, nan. Pse, a o luta? Po, po, e kam pru dhe i Prishtinë, që ato? Ngo, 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 ama sakicë. Bire, bire. Ngo, shko ti me një herë. Unë e dita gatë, unë ka të dole, vetë punoj. Ish më mos tani. Ani valla po shkoj se u ardh moti, edhe kom lënë me prit kogja gat, ha. Hec bre se unë ka të dole bile nga, edhe ma mirë vet. Pushoj, punoj, e kryj loqk. Nga, edhe që vjen me të thonë dikush naj sen, naj sen, thuj Alia më ka thonë. Që që? Po shë zutën, sa të kom duar që që tonë. O, o mit, po. Le ma një, të sherit në gurë se edhe i si kurë. Ha? Ha, që shta shta se se të Ja, zemër, gjoni e ti. Eh, tu, tu. Eh, Ali, e të lumë. Bashkë jena me, me gjallë nuna. Ka dole! Ai dhash. Ka dole! Ka dole! Po me qef, me qef po punoj se jam gëzu e burr. Hajde. Hajde. Edhe lutë se, po. e, e din thu. Haj. Haj, qa jeni e që. I rosh pak me has. Ah. Opa. Ah. Ah, bosh, haj. Haj. Haj, selo. Mm. Ah. Opa. Ah, ah morali. Në fakalishe, po. Ka zotë po krejt. Opa. Uh. Dishka pas në morë hazë më në burë. Ku, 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 ku. Sen si po më nalka. Ah. Ah. Ja, lujnë gëzësh. Ja, po shë zutën. Ja. Shke zonë shka të me ka, ljo. Unë ta luj mezën. O, po shë zutën. Ku, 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 ku. Thot, kaka. O, kush bre? Ha? Ej! Lule, mos gabo ti me nalë shkollën, a more vesh. Lem ti mu, ja baj diqysh une. Jo, bre Qëndresë, mos baj gara, llajle. Bashkë ja kena nis. Une nuk shkaj pa ty. Ja bashkë ja hiç. Oj, Lule, ngam bre. Te e niti drejtorin. Ai nuk ka kurrfarë vrejtje për ty. Ata krejt me mu e kanë. O, krejt qaj djali i Alisë. Prej që ardh aty, krejt drejtorin aty është ti. Po, po. Prej se erdh edhe ai, mos vet mo kush. Edhe kështu që po të tham, me bo me na nal ai shkollën, edhe unë krejt punën kam ja nal. Ma, bre, Lule, mos ba qështu, a? Edhe ashtu nashta mu më duhet me fol me Ilirin tash. Nashta shpejti, na bje mu martu. Bile rri në shpi si nuse. Çka i ka fol, more? Ai edhe mu martu, Iliri nuk nal. Iliri është shumë i kuptushëm Qëndresë. Plus edhe baba edhe nona kanë qef me pas nusen e shkollume. E di bre Lule, po. Fort më bani nervoz. S'di as vetë mo. Fort bre më bani nervoz, o zot. Mos e meno tash, hajt. Aj, ngam. Nëse është baba ato ose në oborr, nëse na vet naj sen, mos pa zo. Mirëdita, çika. Mirëdita. Muj, qysh je? Mirë, mirë, jo. Kjo është Qëndresa, çika e Ademit. Po, po. Qëndresë, çka ki, a ki naj problem a? Nuk na lanë me nejtë në shkollë, Muj. Lulën pe lojnë, po mu nuk po më lojnë. Pse nuk nejte ti? Ju kum kallzu që unë pa Qëndresën nuk rri në shkollë. More, i kum çu fjalën e drejtorit, ka thonë nuk mirret mo me juve, po Djalin e Alisë e kanë pru sekretar aty. Po më doket krejt ai është tu e shti. Qy, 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 djalin e Alisë? Mhm. Nuk e di Muj, a e din që kena pos punën me ta. Po më duket për shta janë tu hakmerr tash. Ngoni, nesër e shton e dill Deri t'honën unë e kryj këtë punë. Po ju, as të honën mos shkoni në shkollë. Kanë me ardhë te shpia me ju thirrë me shku. A, jo, Muj, leje, se flas me babën e fol ai me ta e rregullon. Jo, jo, nuk ka me folë kërkush. Unë e kom me kry këtë punë. Veç Muj dije, unë pa Qëndresën nuk shkoj. O, nuk ki nevojë me më thonë hiç, se veç nja pa që mësy me mshel shkollën krejt. Muj, a më duket ai e ka me Ilirin, ka met ai. Iliri, shkoj në thonë ka shpia, shkoj. Muj, faleminderit shumë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Baca Azer? Po, ka të bole ti? Po, Ilir. Qa u bo? Qa je për gut? Jo, kurgjo. Qa u bo? A tu të njek najkush a çka? Jo, ma kërkush. Po, qa u bo, baca Azer? E pash Alijen edhe Hasanin, qatje. Ku more i pe? Te ara juve. Çka bëjshin ata aty? I ngjetshin do hoj. Ku more i ngjetshin? Mo Ilir, mos u ngut, i qa tallti. O, baca Azer, a je i sigurt që janë konë n'orë tem? Po, Alija bile shkoj. E qysh Hasani vetë është tu i ngjita? Po, po, qaty e lash, po po më doket që më ka pa, e për sa unë e heta. Hani, hani, shko, shko ti baca Azer. Jo, more, jo, nuk lo vetëm unë, edhe unë pa po me ty. Po jo bre, ec ti se... Po i ty be të lash vetë, po qysh i dalën e Salijit përpara, me të ndodhë ty naj sen. Po baca Azer, nuk më ndodhë mu kurgjë, po... Hajt, hajt. Jo, jo, po ve unë, me ty po ve. Hajde, veç mos gabo me ndërhy naj sen, se... Po, baca Azir, a je sigur që s'i ka ngjitë baba jem soj? Po me sytë mi e kom pa Alijën e Hasanin tu ngjitë. Le, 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 baca Azir. Le, po, në të më kqyrë në ikone. Po, se kam gajle për ta, heq. Baca Azir, po kthehna unë hec ti shko n'shpi. Aj. Nalu këtu, nalu. Nalu! Qa bo? E, e, qa bo? Nalu këtu! Qa bo? Ku ke? Unë për mua ku kesh për shoma biciklën, ej? Ku ke po të veti? O, ma lësho biciklën. Zhdryp prej biciklës. Pse më shatë kom bo unë ty? Zhdryp prej biciklës se po të vraj, zhdryp! Kallzo ku ke? Në punë kesh. Ku po punon ti? Sekretar në shkollë ja kom nisë që dhe ditë. Ah, mirë shumë. E, masi ku kishe tu punu sekretar, kallzom ti mu, pse nuk m'i len rahat qikat në shkollë? Cilat qika më ratë, plot qika ko? Mos m'u ban budall ti mu. E dim fort mirë për çka po veti unë. Këqyre, nëse ki fjalën për qëndresën, nuk e di pse s'pe lojnë me ardh në shkollë. A pe sheh që pe dishe për çka të veta? Hm? Mos gabo me më rrejt se ta kërsas menjëherë. Vallai nuk po rrej. Unë nuk e di pse. Çfarë sekretari je ti që nuk e din çka bëhet në shkollë, kon e lojnë në shkollë, kon s'e lojnë. Por unë qetash ja kom nis? Masi ja ke nis, qetash frek, po t'jap dy mundësi. E para është me shku te shpia e Ademit edhe me ju kërku falje për budallakit që i keni bo. Edhe qika duhet me shku në shkollë. Unë nuk guxoj me shku te Ademi. Guxon, guxon. Shkon edhe ju thu që të ka çu muja, kërkush nuk nguc. E, a bën me ditë mundësinë e dytë? Mundësia e dytë është me të vra une. Po pse more unë kurgjë nuk di? Ani tash, sa e martu, frek. Po më dhimesh, po më vjen keq, po nuk kam zgjidhje. Edhe kjo, veç pak, veç pak, me prek kërset. Ani dhe mos ma drejto, ka dalë. Fol, qysh pja bojmë kësaj pune, fol ma shpejt. Po shkoj te Ademi, ane. Hec, pra. Është të marrë biciklën. Jo, jo. Ke biciklën këtu, hec, vrap me shku. Po ma shpejt isha shku me biciklë, veç. Ma shpejt ishe shku, po kur të vesh këtu biciklën e gjon këtu, s'ta prek kërkush. Allah, e morën Gencin. O të kum thonë bre që kësaj betire si kimi ja kushirë. Nalt nimoj, nalt nimoj. O. A, bre, Ali. Telashe të kum bo. Ja, ja. Që mos u bo marak, mos u bo marak. E je ma mirë. Hajde. Nalo, nalo që? Hej. Pusho pak, pusho pak. Hajde pusho pak. Shtetu pak, shtë? Telashe puna, Ali. Jo, me çfarë telashe shuj. Veç të shky me kerrin që të të dhezum kaj duan. Aha. Ja, të kum bo borë, kohële të kum bo. O lut, e dora për dorë ka nevojë, se le mo njeri për njeri. Po më se bë fjalët. Dhe vallaj me thonë drejtën më ke pshtu bre. Se ndash mi di që ta autobusa boll të këqij. Ai kur im kosh nësh, edhe se isha me hymë ta. A që tash, shyqyr ke pshtu e bën ma mirë e shnosh, e bën ma mirë, bën ma mirë. Ja, Ali, me të kallzu që ato ku më ke qu. O vallohe, më kanë nejtë gati, bre, më kanë kqyrë. Jashta me ka oficera. E, more lut, more lut. E din, që ato ku të kum qu? Qaj është spitali ma i madh në Jugosllavi. është i ushtrisë është. Po i pa i shone pe i dhu me se leshin derën qilë ka herë korridorit asaj dhe. Mm. U janë do kësi me qinja që janë. Po. U janë herë të poshtë, herë për pjete. Po krejt shok i kam. Krejt, prej t'parë deri t'mramë. Po, ishalla s'bo vakia mo, ishalla nuk na vynë mo. Qa me bo? Këto ditë bre Ali, a, a u morë vesh në i sena, ku shumë gjujti o burë, a diti. O lut. Pasha zotin drejt me të kallzu kështu. Unë po dyshoj që ta që po janë në malit është. Ilegale që po i thëjnë vetë që ta. A ilegale, Ali, a? Ti do të me fol me Nebojshën, Ali. Se besa janë tu bo zullum këgja shumë. E çdo popull që ka pas zullum ma, ka pas kryengritje të forta. Ata që tu e kanë kryt. Po Zoti e di cilën dërzhavë kanë bishtin. Vallahi mun me të kollë Beogradi flakë për i tyne. Hajta që kena me gjetë, valla kena me gjetë prej të parë deri t'mrame. Po se kështë po kërkush kërkan, ha? S'po folën në lut, nuk po folën. E mu n'Gurinë atje, kush më gjetë, Ali? Isa. Isa i shkon, i shkon pa dalë që asajde. O Allah, s'ka pa pas me vra. Ja, bre, Ali, ja se, qyre, me të drejtën me Isën kurrë një fjalë të keqe s'e kum ndëgju. Po bre, po lut, po e kam unë një farë plani që është me hetu këtë punë edhe me nxonë të tanë. Se Bozhën edhe Faikun e kanë vra. Që që? Po, vallaj, të dytë. E Bozhën e ka, e ka vra mësusi. E ty ka kthy Bozha që ata nxetet e vret mësusin të lënë vend. A mësusi pas ka icë, a? Po, valla, ka icë. Hmm. Hajde çaj, hajde çaj. Ali, apo nga Te shpia, hajde. Ha, ha. Ngo lute kësi ha. Po. Apo më që drejt në Kavasnicë, bre burrë. Po lyp more nga vashnis, po hajde çoj te shpia, hajde në kërë. O qëmë se pasha zotën për çdo natë unë në rrekum po. Hajde, hajde, a mundesh me jetë? Hajde. Ka dole, unë që krytë. Lule? Që more, këqyr Iliri? Ku po sheh more Ilirin, po ec, se sytë po të bojnë. Ec! Oj, Lule, këqyre more, këqyr Iliri, o pasha zotën. Ilir! O Ilir! Ilir. O Ilir. Qysh je Qëndresë? Mirë, unë ti? Mirë, mirë. Po, çka u bo kaq herët prej shkolle? Na kanë përjashtu, vëlla neve. Qysh? Ilir, mu e zatë të ma herët. Ai tha e kry këtë punë. Po, po, po. Bohet mirë, bohet. A në shpi je tu shkua? Po për shpi u nisa. A ne, a e përcillëm Qëndresën deri dikon e tani shkojna në shpi? Po more, hajde. Dhe që më po eci ma përpara, ju rrini mas meje, nashta keni me folë nëjse. Lule. Lule. Qysh je Qëndresë? Mirë, bre Ilir. Amo, nuk e mirë shu që po ecim n'mal. Po na sheh kush. Dhe mos u bo marak për këtë punë. Na sheh kush don. Dhe mos u bo nervoze. Ka me u bo mirë. Ku po sheh atë mirë o Ilir? Mësusin e vrajtën, ti në burg, unë pa shkollë, ta në unë të halakom. Në more, unë nuk jam burg. Po as i lirë nuk je. Jo, taman i lirë jam. Po, valla, i lirë tu nejtë nëpër male. Jo. Më Qëndresë. Hmm. Nashta u kon mirë me i kryu në të do punë. Pa i qysh ta merr menja? Din çka? Po foli me babën, edhe pse nuk jena me një situatë ku mundë me bo dasëm e kana gjeq, po bile do adete mujna me i kry. O Ilir, qysh thush ti? Qysh ta dish ti që ma mirë? Amo s'po di ku këna me nejt tani? Qysh ku këna me nejt? Shpi, po ku? Po ku munesh me nejt në shpi, Ilir? Ty janë tu të lypë tana anët. S'kam me pas vakt me më lypë, mo. Vallahi s'di. Të drejtë s'po thom mos po na sheh najkush. A ecë ma shpejt. Hej, hajde more ma shpejt. Që ja keni nisë ju deri n'aksham s'mujna me shku në shpi. Po që jeti në i për gut lule, hajt ec, unë e Qëndresa vina ka dole. Jo, vëlla, unë po shkoj me lulen. Po edhe ti o trim, që don me nejt me Qëndresën, merre vllajën te shpia, martoje edhe rrini bashkë. A di çka? Hajt ecni ju, unë veç po shkoj po këqyri deri te ara qato edhe po kthehna. Po mos u vono se po ju kallzoj në shpi që po vjen. Jo, jo, mos ju kallzo te shpia, veç kur të më shohin që të vi. Mos u vono, Ilir. Hajt. A që s'vonohem. Ti thoj çka dush Petrit. Veç mos i shkon qato muja, na kem tu shku poshtë. Nuk bën me menu qashtu. Se po dalin keq ata shokët e tonë tani. More une nuk po tham që ata na kanë lajmëru neve. Po nashta u dasht me konë ma të kujdesshëm. Mirë. Javën e ardhshme kem takimin me grupin tjetër edhe e diskutojmë e këqyrim çka ka ndodhur, çka u bë. Kap sqaroni krejt qysh duhet, përndryshe jena në rrezik krejt. Po, po. Edhe mos me marrë mo asnjë hap Petrit pa e ditë ka e morën vesh milicia. Kërkush s'e ka ditë përveç neve. Nuk bën me u ngut. Se politika e tyne është me na shpartallu neve, me na bo pikë e pesë si organizatë. A unë bash hiç kërkujt mos i besoj, hiç. Ka dal, ka dal, o lol. Po qysh more o Petrit ka dale. Na shkum atje me kry aksionin e, e kem tu kthy qëllomit. Po çka i ka kujton ti, a po kujton që mu s'po ma nin a? Jo bash hiç nuk e të tani se je tu nejt si babush. Nuk e di çka ki. E mu pas vra dikush atje? E çka po thu me bo? Ti Petrit je tu e pas një problem edhe nuk pe kuptoj as çka ki. Je zbut, je tu ju besu njerëzve, o Petrit. Unë jam zbut, a? Po bash ti vet. S'ki faj ti. Se është dashtë unë vetë m'ju grah punëve e mos me përzi me gjithkon. Qysh more po mundesh me thonë ashtu? Cili prej neve ta ka prish? Ose ose kur ta kum prish unë e ty Petrit? Ti qitash ma prishe. Po don me kallzu veten që din diçka. A, ti nuk ki faj vëlla. Na bash sen hiç nuk dina. Nuk e thash në atë kuptim, po po gutni. Unë po gutna? Ti bash me vëllaun tem. Ue, tash do më mlo fajtor edhe për betimin, a? A di çka? S'po du me fol mo hiç se ko ke qu n'krah t'shmojt po m'doket. Hajt. Jo more kap fol. Unë pe shoh që ty të paska met hatri. Për çka më ka met hatri? Për qat aksionin lla Petrit. Po edhe për aty ti ki fajt me mujën, se jeni gut. O Petrit, mos me pas kon muja e ata shokët e tu t'llapit, na kishum shku poshtë o vlla. E pse s'i vrajte milicin pra? E ja pse nuk i vrajtëm se bashkë kem, a kem bashkë? Hmm. Bashkë kem me trup e me men pikë e pes. E jo ti ke anash se na krejt kem bashkë qato. Po duhet me ngu dikone, jo me shku krye n'veti ashtu. E ti o Petrit, a do me ngu najkan a veç ty me të ngu? Jo. Ja keni me m'ngu mu, jo jo. A, ani, vazhdo vetë pra. A, qko, se vetë vazhdoj, hajt. Keni me pa kush është Petriti. Hajde. Nal tani maj. Ja, ja, që dal, dal, ka dal, ale. Nal më tani maj. Me që derë, më shile mos trum hozna shumë. Hani, po, po. Hajde. Që lut, Kovashnica qysh e ke lonë? Hajde nërë, hajde nërë të lezëm shtë ka një jashtë, hajde. Ha unë gjështë. Qa ashtu është, qysh e ke lonë është? Ha, kështu e lonë shkret. Unë gjë që atë në prakti, unë gjë ti që atë. Unë gjë të që asë do. E, mërali. Isholla, Zoti s'ta hup këtë mirë që ma ke bon. Ha, isholla, valla. Ha. Që ki me punu e ki me vyje bëllë. Po, më sa që të nguh, në pa gallafil kam janë nisë. Hala, mërali. Pështu më ki. Ha, haj, grashe. E mirë limuzina. A e ke lonë qelë vetë, ha? Po a qa di unë, Ali? Po e s'moj men sen vallahi. Hmm. S'di a kum lo qela, më shela. O, Leo. Që e sa? Tujnja? Hajde sa? A, kokë një tujnaj për mara. E me bicikëlla? Aj. A është e Genci që ke bicikëll? Po, po, e Genci të. E Genci ku? Po, shka kum hek dhe këtu si e morë. Jo, jo, nuk di, sen. Po, ku e more ti biciklën? Ha? Ku e more biciklën? O, nuk dhe gjeta në manë që atje. Rëzu të shka. E Genci? Nuk e di dhe të thash. Ha. Ha? Rriti që të me lutën se... Hane. Në shkoj për këshyrën e... Ku me të i farë sa më? Haj. Hasan. Rritën, rritën. Pi Hasan. Ja, s'po ta mund. Hajde, dojna me imrana. Ja, na bërja se dhe valloj, më ka morë molli me ne ka vasti. Hajde, pra. Hajde. Ha, pra. A shkoja? Ku je bra Hasan Allah hile? Aj, shi e bre lut? Po që shi e bra, ke mujta. O, që ka tërë, po që e do ne, ti që i ki punë, ta i mirë. Unë, kërqysh. Po pse bra Hasan po ankohesh Allah hile? Në pe Beogradi erdha, pe spitali. Qyre, qyre. Qyre birat e plumba në trup. Edhe ty ben s'po ankohna si ti. O, shyqyr si ko ke mirë, unë e pak zona. Unë smujën teme kom harru. Po jam bo marak për Gencin, bre. Për dhonë me dha? Po mos u kesh o lut, edhe për dhonë. Po më shti me kesh. Edhe hiq mos me pas dhonë, shka kum pa unë, aaa. Hasan, mos di diçka e si e të kallzu. Edhe di edhe s'di. Hasan, qoftë se di një sen, ma mirë bje me kallzu qitash. Se masanej me bo me morë vesh Alija, Kogja problem dhe me ta. Jo, unë, në telashe jam kështu ashtu. Po qa ke bo o burrë që je në telashe? Kurgjo s'kum bo? E qysh ku, qysh je në telashe e s'kum bo kurgjo? Po për qita si s'kum bo kurgjo jam në telashe, e lut. Se po më shte me piskat burrë. Dhe një vend sot të i mund zonë. Allah i Hasan. S'më shti me kesh jara unë jam se jam me plagë e s'muj me kesh. Jo, dhe s'ëm për me kesh, hiq. Ani Hasan a po flet, a bile krejt o burrë. Ngalu. Veç unë e ti do të me ditë këtë punë. Alija s'bon me ditë. Po kur ka fol Luta Hasan? Qa më ke kallzu si to me? Ani, ani. Nga, se të kam jaran, po që. Kur edhe me të mora Alija. Po? Unë i mora hojtë të e thurë arën e Salihit. A pas ka marrë arën e Salihit, ha? Po mos mu përzi bre burrë se bën s'jam kërka. Ku, ngëm, veç ngëm. Po fol. Mos më shti me biskot, se s'jam to. Qysh kesh tu punu për marak. Bile bile, u lu edhe se i rash me has punës të jam jam punëtur. Edhe i zani, o, more lut. Kur të kanë kry, ba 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 ba, s'di as s'ka vishin, ej, a panin. Veç unë e, e di qysh kom pshtu. Kush kena tha si të gjojtën, o Hasan? O, edhe, edhe unë jam tu menu, veç ma nga të sa, Salihi me djalë tina, kërkush jam. E, po nuk ka ka dhe bash një punë që mos mi dit Alia. Uf, është mirë me i kallzu, Hasan. Po e, ti mirë e ki, po, nga, e kom bo frik, mik për qifi, s'po du puna jeme me thonë që, masi u, u kry ke punë, s'pe bojmë të madhe, pështova, ngëm ti mu. Ani Hasan, ani qysh dush ti, veç ko se si kallzon Alis, dije as lutes nuk i ke kallzu. Allah i qa e hup krejt. O lu, kur gjon sa kje, qka o tjetra? Po qa mu Hasan? Muja, ish kthy. Ah, ai muja? O ka erdha udhës, te moli e kish nalë Gencin. A me dura me koma, brimi u shkojke. Kur ti ka dhonë bicikletës, babam sa atje. E ti ku ki Hasan që bëjsh? A, une, une larg kesh. Ah, ti gjithë që la larg. Jo, jo, s'di të shka me bo. Shkova, mora bicikletën, mi le thash pja qoj Gencit te shpia. Nga bre. Qysh e kum pa sakicën. S'mujta me nzonë se nomi ish bo. O, shyqyr që se ke nzonë, Hasan. Jo, vallahi, në po ta qeh me nzonë, po sa herë më hetej. Veç ku t'e ka thirrë inin mal. Shyqyr që vik, e pas një pështu dytë. Qek, qek, tash. O, mos të merr vesh Alia, po nga, se hintëm këtë lafë bo lirë këtë, po. Ti qyshi, edhe ati të bre, kush të ka gju? Po ja, sa unë e kom nis pak mi morë vetën, po i kam unë do dyshimet mija. Po me desht, edhe ti ma një ma pa. Haj, zoti, mos e bon, ti ik ma ish fare shy... Bëll të loshet e minja, po më dalin Po, kujt kërka se kom. Je, Po të loshesh. Jo, më ish fare. Po i pasha zotën që qa po them. Krejt qëto fjalë qaj them, ka vas një qëto Alis kam ja. Qysh? Hej, për lutë. Ani bre. Hajt, çka mujt një moj? Qa mund një mana? Në të qyrë ku e kum lëtë do dohan ta qesi cigare. Na, ik ma shpare. E pështjellën ka. Oj, dohan më atë e burr. Ik zon du më ta qitë shehrit një mo, më shef se me naj po se i pa ata. E, këshyre, këshyre, miki fort, dohan za drugës Hasani. Shehri. Ah. Mo veç unë e ti. Me rejë. A, pasha, zotën. Këshyre, o pa ti. Ku, që sa s'kum pi, sa më Hasan. Jo, tjera s'po pi, mo. Jo, jo. Atë pasha. Hmm. Ai një untue, që gati është fëmija. Unë nuk jam untu, po boba po. Le, le, se vjen edhe qëndresa me atë dhe, unë e hana tonë për e. Jo, ata vonohen, deri të vinë. Edhe sa nuk bohet ajo fli, bre gru. Edhe gjysore. Po diçka zjermi, hiq nuk po dhezet zjermi. U ka mirë edhe ju mu qu me m'nimue pak. Nëse më jep një dy petlla unë, unë e quna t'nimoj. Allah hile mos ma prish renin. Oj gru, jepja djalit naj petull se nuk ki me qitë, në syret atë fli. O, baca Adem! Le bo pse unë shkoj. Jo, jo, rriti se unë e dalë. O baca Adem. Qa u bon djali mirë? Erdha me folë diçka me ty. Çka është po na i kena do rrugët me juve? Për qëndresën diçka. Po dhe për qëndresën na jena marrë vesh. A s'je martu hala ti a? Po bre e martu, po nuk e marrë për ato, nuk i të për tjetër sene. Çe ka do këtu? Ka dalë Betim. Ka dalë se na ka orë në shpi. Erdha me të kallzu që qëndresën e kam përjashtu prej shkolle. Kush e ka përjashtu more prej shkolle? Rri bre Betim. Kush guxon me ja nal shkollën motrës tem? Rri një herë. Edhe çka? Mu më ka çu sekretar që dhe ditë atë në shkollë. Ani? Erdha me thonë që unë s'kom ditë kurgjë. Qëndresa le të vjen në shkollë se unë e kthej. Edhe kurkush mos ka me guxu me largu prej shkolle. Do me thonë ti po mujshe me kthy, a? Po, se unë ju njoh juve dhe di që jeni familje shumë e mirë. O ti nuk na njeh neve hiç. Baca Adem, veç erdha me të kallzu që qëndresa s'ka me pas asnjë problem në shkollë. Edhe kurkush s'ka me guxu me fol me gojë. Qysh jo? O as ti s'guxon me kqyr me sy se të fshi. A ki naj sen tjetër? Jo veç për qëta erdha. Edhe be të bëj që nuk kom ditë kurgjë për këtë farë pune. Mirë që erdhe me kallzu, po çikës tem ti nuk ka nevojë me i dalë mbrojtje. Ka kush i del zot çikës tem. Ditën e mirë. Ec edhe mos shoh kurrë mo. Jo, bre, cupe. Hosht, hosht. Po ma të mirë kena me po. Ane, ane, se. Që cupë? Qëre? Që kjo është utrin. Utrin? Çka është utrin? Po, utrin është, cupë është tu, tokë e kërkujt, tokë e dërzhovës. E kujna është kjo tokë, kjo utrin? A bre cufë trulla njën, po e dërzhovës e cufë, e kujna ka me konë, e kërkujt ish. A guxoj me maru çajtoren këtu a? Po cufë, mos ma tjerr, vllau jam, po ti veç kallzom, a po të pëlqen a jo? Po valla po më pëlqen shumë. Këtu mune me maru çajtoren me ballkon bile, ven paska boll. Ha? Bravo cufë. E marojmë qitu, edhe pamjen, pamjen pej udhe. Shumë, shumë mirë. Po valla shumë ma mirë, pamjen pej udhe. Po vallahi, gajle mi s'ki bre cufë, se kena me maru një. Ma të mirë se që kem pas. Edhe, kur të vinë myshtereja, e zytë në do kanë mi met. Hajde. Valla bre Sef, u patëm mësu me qatë çajtore bre. Hajde bre cufë, se edhe me këto të renë, mësu është gajle mi s'ki. Duhet mi ble tana t'reja, prej gjygymave e ren. Ai cufë, veç le të vje puna në gjygyma. Gajle mi s'ki se krejt të reja, krejt moderne kena mi ble. Tek ma mrama në Stamboll ka me shku mi marr, e veç me bo qysh duhet. Hiç gajle mi s'ki. Ja ki pare o Sef, se këto pare kanë me shku. Po i që zoti o cufë, gjithë kanë thonë. Për shpi, për vade, për tu, ti veç nesja, i madhi zot një bën. Gajle mi s'ki. Ane, ane, duhet edhe do bardaka, do tabla t'reja mi ble, se qato badjava i lojsh, o patën vjetru shumë. E, ja, ja, këtu cufë, ti me ralia. Se më ke pas ljoll, unë ke pas plasa dit, baci Ali qesh mja s'ma ban, baci Ali bardokat, edhe llokum dhe shë s'ko, Alia ti merr, ja. Ane, ane, mirë shumë. Sa pe lëshojmë konopin? Sa ka thoj madhi zot, qëre cufë? Që mole që duhet? Hajde bismillah. Që kjo, a ke një metër e gjysë që kjo, po? Po. Një e gjysë. Tri. Që do të Tri. Edhe tri, gjashtë. Boll gjashtë metra cu. Me lëshu ma të madhe, ma rënë të ene për... Nëpër tavolina. Ane, ane. A të po shajnë, hajde. Ku duhet? Ku duhet tash pikën? Që që tu? Qyre tu, çfarë ditë e mirë. Aj, në sholla të zutë që në një mënë. Sille, sille qëtu. Qëtu, sille, qëtu, qëtu, qëtu. E ku e ki edhe i kujtë tjetër? Na, rri, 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 rri. Dhe na vetë atë kund. E, unë bre të Ha? Gjojsh. Ku po shkon? Ku po shkoj ja? Veç dola thash të rrej dikën. Që me rrej pse? Edhe kum thonë, kanë të zatetit parën që ato kam me rrej. Ah, garant e pas një zatet në e kanë para meje. Ja ty të parën të kum zatet. Që, që, qysh more mu? Ja! Qa të bona more ne? Nale, nale. Qa të bona? Nale, qa të bre? Po nale ti se kërkujt s'është të njek. Ej. Ha? Ku ke? Kesh në punë. Ku e ki biciklën? E, biciklën e lash atje. Ku? Në malë që atje. Nalu që aty. Po nalu more ti një herë tani folëm. Ej! A në anë që o nala, o nala. Se po na sheh kush kështu të njek. Tonë dhe të në shujnë. Krejt dyjeja dhe të në shë. Po vesh tani keshin, të ujnë këshyre. Vesh se martoj djalin për rrej. Ha. Të mirë e ki. Hajtë se kur qëjnë shpi, unë që tash, kallëzoj unë. Hin kerr. A ma len mi groa? Që ta man thash mos të rrej, me një herë apet më duhet me rrej. E të hin kerr. Ti për i gra. Vesh tash tani më i mos e lodh. Gjë. Sa të qajë në shpi ty të në rejë që unë. Jo, da në sinusë nuk bën. E në sinusë s'ja po... Ty me gjithë nuse po më duket. Që që, jo, vallahi, mu sillëm sa dush, në sinuse ja. As ato me prek s'bëhe, se vallahi, keq bëhet tani. Që po thu? Jo, jo. Çu, çu dil jashtë. Çu. Ane, ane. Unë e dal. Veç bukin me ma prek s'bëhe hiç. Ja, ja. Ja, se kam pikë det bukin. Të kallzoj. Thoj, ti tash unë me kerr e ti në kom, se këto dënim e ki. Ane more eci. Ec. Ma shpejt? Po pret tash, pret. A të hi bile qëtë? Jo, jo, ec, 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 ec. Po pret more, pret se s'u ngaj. Po në anë veç ketë kanë me kesh me neve, dije. Ane. Hajde Lol, hajde. Mirë. Çka i ka bërë këtu? Ulu, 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 ulu së të. Ulu se po të shanë kush. Kush more? Jo, një herë nuk është kërkush, po, po prej se mos po vjen dikush. Ilera e mirë. Kush ka me ardhë? Vjen dikush, Lol, vjen. Po kush dhe kallëzo burrë, kush ka me ardhë? Ku pe din ti që ka me ardhë dikush? Ja kishe nisë me rrethu arën tam. Shkova i heka krejt hujt. Tash po pres mos po vinë me vazhdu apet. Kush është bre Ilir? Kush a? Qaj që lyp plum në lule të ballit. Ali apo kush? Ilir, na nuk jena këtu për mu vra për toka. Kena mision krejt tjetër. Po nuk është ka më intereson në lul bash hiq. Veç ishalla e që zoti e vjen. Çka keni more si ti si Petriti sot? Çka u bo me Petritin? Edhe ai qështu si ti? Qa, edhe ai ka probleme me toka? Po jo, be çfarë toke, po... Jena konë n'Llap për një aksion, që mos ish konë Muja, sot gjallë nuk ishëm. Muja? Po, shumë i përgatitun Ilir. Besoj ka hetu milicin, ju ka dalë për anash, i tremi dyqysh. Ata gjujshin non stop. Po, me rëndësi që pështum. Neve na dështoi aksioni, s'un e krytëm. Po ti paska fol ato dikush bro. Ka e ditën ata? Po edhe unë i thash qështu Petritit, po ai u bo nervoz o burrë. Hajde bre se, i ka lënë edhe atina, i ka lënë. Petrit. Mirë, Petrit, mirë, ti? Ona? Vetë e Lulin të kallzon qysh. Hajde, hajde, hajde ule qëtu se po të sheh kush në komë. Kush nuk është? Nuk është, po... Edhe na po presim, mos po vjen dikush. Te ora? Alia, apet. Kjo punë është e lehtë. Kena do punë shumë ma t'mdhaja me bo, Ilir. Qashtu edhe unë i thash. Edhe ky të paska thonë qashtu a? Shumë mirë të ka bo. Që keni bre? Jani burrë të fjalës. Shkova unë e ky të kallzon ça kena. Veç dije që çka do që thot e kundërta është. Hajde. Ku je tu shku, Petrit? Po shkoj me kry qatë punë që metëm pa e kry. More ti a je tranua? Rri bre qaty? Ja, ja, ka dole Petrit. Ka dole se s'ba me shku. Nuk ban Petrit, merr more vesh. O veç de ka më se pa shku se la. O Petrit, ti neve gjithë na ke folë, burrë, na ke thonë, mos merrni vendime kur t'jeni nervoz. Qa je ka bën ti kështu? Unë hiç jam nervoz, bash jam i qetë. Jalla po shihet. Na, pa, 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 pa. Ilir, le këtë punë e kryna kur të kthehna prej atje, ha? Hajde, ditën e mirë. Edhe na po vina, o Petrit. Po, po. S'po vin, mos gabo mu çu, qaty rri. O Petrit, nuk mundesh me shku veti atje. Rrini qaty po ju thom, mos gaboni, më mjek mrapa. Qaq. Petrit. Ka o nis qeky Lul? Në Llap. Në Llap o nis. Qysh në Llap vetë po do me shkua? Çu. Ku more? Çu more burrë, çu se s'lejet njeri vetë. Po Ilira nuk e pe a? Po Lul, nuk mundesh me lonë me shku në Llap vetë, çu. Na veç pak. Hajde. Që të shtë? Një e gjysë. Tri e gjysë. Hi, fiks. Një synin shejtor, që e ke lo? Bravo. O, maraklit kam ty. Ama ishtë. Rujë tu. Ej, mëse. Aja të Ja, për shemër cuf, sa thotë u ka. Jena bo laj kësho që shujt, o, cuf, o. Pse ma i men kur ka roshi. Pse më burë. More, pak. Tu, tu. A, beton. Gjo? Mirë është. Mirë. Jo, mas lutë. Uh, hajde cuf më gjëm. Edhe izëm ka si. Pasha zut. Ja, cuf u ladhëm. Po, valla u ladhëm. Unë gju. Unë gju se po ftrufesh. Qite, qite, qashtë. E, be, cuf. Ah, cuf. Vallohi ven i mirë. Pasha zutën, ven ma i mirë. Fort, fort, fort ven i mirë. Rëp. Ven i mirë shumë. Ku ma mirë? E del Sefa në taraskë, rëp, cufa ja bje qojnë, edhe dhe i cigaren, rëp, kqyr, kqyr, krejt si në pasqyre, kqyr. Po, valla bash. I, shumë po vje mirë. Cufa për dhe jo? Sef, kqyr, kqyr. Leb, kush, kush o vrajtë të yben pësh? Po na morë koftë? Ua, moret mirë paç, Ali. Pa mund të ulej. Për hajrë se, për hajrë, shpi po maron, a? Çajtoren po marojmë, çajtoren. Se çajtore, a? Vallohi po koftë kismet, Ali. Dhe të maroj një çajtore edhe ma të mirë se që kum pas. Vallohi bre se, bëllë venin e mirë e paske gjetë. Bravo të koftë. I mirë. Ku bëte? Rëti që të? Ku në kjo tu, Kosif? Utrin është, baci Ali, utrin. Re, bre, re, bre. A vetë aty në i samre? Haj, haj, cu, haj. Gen, si maj, bre, një maj, cu. Haj, një maj, ëne. Hajde, cu. Ku në kjo tu, Kosif? Po e dërzhavës. E kujt ka me konë? Pse në dërzhavës? Po, Ali, masi, ma ka lënë çajtoren. Hash, të maroj një që të, a ishë vendi mirë. A, kish po, që, që, tek, ti, të, Ma ka lënë, Sef, ma ka lënë, se jo ta ka lënë. Po, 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 qashtu dhe thash, Ali? Qysh thashën? Jo, jo, the ma ka lënë, kishe ty ta kanë kallë. Njaj zemre, po na, na, na që dy të jem, njaj të jem, Ali, njaj të jem. U habit bre baci Ali. Një maj, një maj, Genc, një maj, po, po. një maj cuvës, haj, po, haj, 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 haj. Po, sanin. Qashtu, bre, ec. Qysh tokë të huja, si? Nuk është e huja, o Ali, po e dërzhavës është. Po, peshe që është e dërzhavës, dhe më thonë nuk është e jotja. E, e une, i kuna jam, Ali, a jam i qisoj dërzhavës? Edhe veç nga njo. Unë veç e të urën për maroj, të ukën që të lo, ty për me veti se marë. O ma qatë kanë nëpë gënë, sa ma... Ja, ja, bo, mos u lërë të qena me cufën e krym krejt. Cufë. O ma mëre qatë kanë nëpë, o ma ko. O ma. Që, hajde. është dosh me bo llaf njerë me mu, e jo kështu si. Po, mëre, hajde unë gju, lëshëm. Jo, më kur, kur vë, nuk o me bo llaf. E shko ti në kërë. Mikro? Kape, as mos gabo me prek vëllonën me durë. Kape këtë kanë. E tash çka po boj? Tash ju dy shkoni në shtëpi. Ju kallzoj unë edhe kur, edhe ku do të më marrë. A, veç, gju, ej, ven ma të mirë se që tu nuk o. Ja. Hec shko në shtëpi, hec shko në shtëpi. Hec. Na morë për nuk. Ua? Aj, be cu, aj cu, se s'na vynë ka nëpi, se na, na i ngolëm pikat e këna afruar. E bre cu, bre. A po harrojmë naj sen? Amo ven i mirë. Ven i mirë. Ja, ven ma i mirë. Ha, u nal. Kush? Baci Ali, po më doket po do me na kthy konopin. Që, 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 që. Ja, më që. Qëre ma... Genci, Genci me siguri ja ka nxeh kryt naj sen. Nga cuf, nga cuf që pa thëmë. Veç edhe një më të më. Që vazhdo Genci që shtu të ja nxeh kryt Alis. Pasha një zët. Një shki me po, a? O Genc, o goja t'jum. Uh, po mirë ja po. A, që vaj, pis, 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 e lirë, pis, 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 ke dhjetë. Mirë i bëhet, valla, bash mirë i bëhet. A po harrojmë naj sen. Hajde, po shkojmë një. Le, cu, le, le tash aj. Te, më, mu. Oj, në me em, po e vyne je. Që, qikat e mia, a e ta? Ju, ju a moj? Qysh je, a je lo? Ti qysh je, zeme? A fli po qeta? Po, flija sot po qesëm. Na, një mirë shumë. Qa herë të ka qërë ato i qikat e mija? I kishin lyp babë trasat e klasës se ta e nalë shumë ma herët. Shyqyr që jenë orë ma herët, hojna bukë tonë bashkë. Lule. Po, valla, baci Adem, tani po na stërpiken teshat me ula, nafta, ku me ditë me çka pi lyn. Aha. Besa runu, se s'ka sot që i hek qato pika. Në ndjema, mësën e tash e vazhdoj. Që së e vonet një moj? Ku din ti me qitë flia, pe? Se bron kum O, qitë flia, qikat që e së mia, o shyqyr që ju kam. Ani, vazhdoni ju se une po shkoj po i baj gatshëm tjera cene, mi shtru sofrën për bukë. Hajt, non, hajt se i lodh vogël. Ani. Lule, qysh është Salihi? Mirë, vëllai, mirë. Qe bre qysh u habita se çova Betimin me thirrë sa ora me hongër fli. Po jo, baci Adem se në sherr u shku baba vëllai. Po a? Qëndres, ja donë tani një copë fli, ja çojna Salihit, po edhe i copë për gru të Salihit. Po, për ba mos tani, s'me. Ku met Betimi? Pa i dul se tha nuk po më pritet dhe i bëhet flija, s'po i pritet. Alla ile baba i qënu ja dy tri petla. Ai, jo dy a tri, po këto hongër ka i fli. Tani dhe baci Adem, qështu e ka lezetin flija, që s'janë ka i petull as flija, s'dele mirë tani. Po, po, qashtu është. Valla mu lule që ke qita rena, edhe mu po m'hidhet mi hongër ja dy tri. E se gati, gati. Baci Adem, po do më preti qka. Fol, fol, ndisha me të kallzu. A po më kallzon, kur e ki normal me feju Qëndresën? Oj lule moj. A drejt me të kallzu, a qysh? Po, ti e din baci Adem, një mu, unë e drejt jam. A me të kallzu drejt qashtu, që shumë kallzut ju për shkollë sot. Se po dal po kqyri që u bo me Betimin, e nashta nuk vanohet. Flija. Sos. Jo, sos. Muj. Keq është puna. Petriti, u tranu. Ulnu pak, ulnu. More çfarë t'ulni? Petriti u nis vet. O e di, e pash. A fole me to? Pse se nale? Çka keni more, po ju po këshit tranu mazi se aj. Ulnu pak. More çfarë t'ulni o, o muj? Po du me shku mas tina me njek edhe me me bind me u kthy. O, lol, kur thom ulu. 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 Pret be lol, pret. Të kqyrim çka po thot muja. Ulu. Muja as po thot as po menon kurgjo. Me pas menu e kish nal. Mos e qit fjalën pa e menu mirë. Çka po thu ti muj? Petriti nuk u bo nervoz që dështoi aksioni. E pse pra? U bo nervoz që kem në rrezik. Edhe pe fajson veten. E, kush e ka bo planin? Petriti. Me dikan tjetër e ka bo. Veç vet. Nuk ka dosht me i lon llapin me i rreziku hiç. Për të mirë u munu bre? Po normal që për të mirë, po tjetër shka është me dosht e tjetër shka është me mujt. Mirë muj. Çka po thu tash ti me bo? Ju kthehuni, e unë po shkoj mas Petritit. Me kthy a? Jo me kthy, po me i nimu. Ani edhe unë po vi me ty. Jo, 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 kthehuni. Kthehuni dytë. Mos më shti me u nis vetë se vetë zoti mundet më nalë. Jo për me ardhë, po vi edhe unë. Unë nuk po vini asnjoni. Ani ti. Ti hiq mo. Ti ki mu martu. Çfarë t'ardhmi? Ilir, boll jena unë e muja, ti shko te shpia. Jo, jo, çfarë shpije? Shko në bunker, njëherë në shpi ka kohë, edhe nej ditë shko në shpi. Ani de, njëherë te shpia tani kthehem në bunker. Jo, jo, unë me shku po shkoj veç dije që me hile po ma bëni. Po, hajt. Runu udhës. E, moj kallasnica jam. Kesh të të lëmë shkret. Sa më ka morë molli për ty. S'ta kum ditë kimetin. Pju kujtojsh njeri tana senet krejt punët. Kanë mi po ata kush u luta. Uha. Që që sejfa? O, sejfa! O, zon! Po, ja, qysh je? Mirë, qysh je bre sejf? Po, ka ke kështu? Alloj, kesh të luta. Që që të luta? Qysh është bre luta? A i shtërngu heq? He, more sejf. Atje në shehër zarë mjek të fort, edhe i laqe. O, me pasë në gje, apo nin, ishtë për të rinjë more njeri. Po, po, jo, jo. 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 He, more Hasan, po kush kish besu që pështën se? O, me yme shoka sot. Ymri, po, vallahi zoti një dhe Alia dy. Qashtu? Ej, po e qysh e kum pa në ato? Kur s'kisha besu që e shoh sot kështu? Ah. Ja, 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 ja. E, e ti një me ka kje kështu? O, vallahi, cufën e përculla dhe atje. E çka i kish punë bre cufa i shkaj? Pa i nuk o qa që i shkreto, Hasan, jo. E, po pe di që po dhimet se një me të ka pas pështu vallahi, edhe punoj ke mirë, po, po se e pa i punë jo, qajtore ja tash jo, edhe një me tash pa punë e pa qajtore, shka të një me bon? Jo, vallahi, ti mirë e ki që ashtu është, aj, unë e keshtu e nis një, Alia së më lama. Që? Pse, more? Pa, që pse dhe dhe une? Unë, kum kujtu që kam jaran, po... Po, pa më ku të shka herë. Pse s'më kallzojshe mu, tash unë edhe... Me kalijën s'ma prishaj. Jo, Allahu mirë e kijen. Ani thuj, bre Hasan, thuj. Thuj të nisëm jo. Nuk rrihet kështu gjithë ditën, o Hasan. Qyre shka? Unë me i thonë i tham, veç. Jo, jo, ja s'ta lo fol, gojë e ski. Jo, më, ku me ta gjeti nuse, tre flok. Hajde. Qyre, po. Po e kom marrë nuse në jetra nuse të ja, shka pa kesh. Po i gore, baba, jo Hasan. Hajde se s'ta lo, s'ta lo fol. Qyre, me konë që e ma një edhe ti, e kishëm kry punë të mira. E, qka ashtu? E ka ke të shku? E, unë kështu e ca nej. Ani, hajde shkojmë bashkë edhe bojmë llaf. Hajde, hec.